Avokat, çfarë do zbulojë nëse SPAK vendos që të sekuestrojë të 140 telefonët e deputetëve? Çfarë do zbulohet? Të gjitha pisllëqet që kanë bërë, të gjitha, jo të gjitha, se ata pjesën më të madhe se mësuan, e panë që dolën nëpërmjet të këto këtyre hetimeve që u bënë dhe informacioneve të, të ardhura nga jashtë, kur e panë që çdo lloj telefonate dhe çdo lloj kompanie i për, përgjoheshin telefonat, tani pjesën të madhe të punëve i bëjnë me korrier, me dorë, pa folur në telefon. Dhe jo të tëra do të zbulohen. Megjithatë, kjo varet nga ata që kanë mundësi në dorë të gjykojnë, të hetojnë, të kontrollojnë, s'e di. Avokat është thënë shpesh që pritet arrestimi i Ramës, pritet arrestimi i kryeministrit Rama. Kush e ka në dorë avokat që të ndodhë një gjë e tillë? Kush e ka në dorë, e ka në dorë ai Altin Dumani. I ka të tëra dokumentet i kanë ja kanë çuar. Aida Hajno e çoi të plotë dosjen e korrupsionit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E kanë amerikanët, e kanë. E ka ambasada amerikane. Pse nuk po e bëjnë, unë këtë pyetje po bëj, si, sikundër më dëgjove deri tani. Këtë pyetje po bëj. Pse nuk bëhen, pse nuk zbatohet ligji? Pra, kemi një pushtet që i, zba, i bindet ligjeve, apo kemi një diktaturë që bën çfarë i do qejfi një, një sharlatani si Edi Rama? Kjo është, ai opozitë përballë s'ka, sepse janë bashkë që të dy, bolshevikët shqiptarë, edhe ndaj nuk bëhen arrestimet. S'e di. Pra dosja është dërguar? Dosja ka vajtur në Amerikë. Dosja ka vajtur, është e plotë. S'e dim ç'presin. Unë flas për ato gjëra që kam informacion dhe që i vërtetoj kur i them. Ndërsa se çfarë ka bërë Spaku, si ka bërë, çfarë ka zbuluar, çfarë ka mbetur pa zbuluar, ku janë paratë e tyre, ua kanë sekuestruar apo jo, i kanë gjetur nëpër bankat nëpër botë apo jo, e tjera, e tjera, e tjera, këto s'kam si t'i di unë, i dinë ata. Avokat, si shpjegohet që Rama është një personazh shumë i fuqishëm në Shqipëri, po jo vetëm, pra ka lidhje shumë të forta me njerëz të fortë pushtetit e Me njerëz antishqiptarë që jetojnë në Amerikë. Me ata, me Sorosin. Ja vajti te Sorosi. Sorosi është në kupolën e masonëve të botës. Janë ata që na e bëjnë gjitha këto. Pra ju po thoni që Rama është pjesë e masonëve? A, s'bëhet fjalë fare që është mason ai, po. Nuk merr dot pushtet, jo në Shqipëri, po në asnjë vend të botës, nuk merr dot pushtet pa hedhur firmën te masonët. S'kemi ç'u bëjmë. I bie që edhe Donald Trump të jetë pjesë e masonëve, apo? S'e di. Deri tani duket sikur ai po lufton kundër tyre. Deri tani, nga informacionet që lexojmë, të... Nuk ka po në Shqipëri kush është tjetër përveç Ramës pjesë e këtyre strukturave masonike. Po të tërë. Rama, Berisha, Ramiz Alia, Enver Hoxha, të tërë masonë kanë qenë, pjesë e masonëve, tërë të rekrutuar prej atyre. Nuk, de, nuk merr pushtet në Shqipëri, nuk merr karrike në Shqipëri pa hedhur firmën tek ata, harroje. Këtë e dinë të tërë ata që merren me politikë. E dinë të tërë. E ça kërkojnë në, në, në shërbim të kësaj? Ja, të mbajnë Shqipërinë dhe shqiptarët kështu. Të marrin, të grabisin pasuritë shqiptare, të boshatisin Shqipërinë, ta mbushin me të zinj të ardhur nga djalli i sëmës. Ja, këtë kërkojnë. Të duan të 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 çrrënjosin kombin shqiptar, kulturën shqiptare, historinë shqiptare. Merre shikoni librat, nuk shkruhet në librat shqiptare historia e shqiptarëve, nuk shkruhet në librat e shkollës. Merre lexojini. Pesë fjalë të thata kanë për çdo ngjarje, për çdo ngjarje historike që duhet të kishte volume të tëra historia shqiptare që do mësojnë në shkollë. Nuk i bëjnë. Ne pra që ta që ta shfarosësh një popull, Hiqi librat, hiqi të kaluarën. Mos i mëso brezat me historinë e të parëve të tyre dhe pas 3-4 brezash ata kanë harruar se ç'janë. Avokat si shpjegohet që Fredi Beleri është eurodeputet në një kohë që mund të vijë në Shqipëri, mund të bëjë takime lirshëm, edhe akoma ne me Greqinë kemi në diskutim ligjin e luftës, çështjen çame, tokat që akoma s'i kanë marrë ata. S'e kërkon qeveria shqiptare asnjë. Qeveria shqiptare është në dispozicion të atyre. Qeveria shqiptare është në dispozicion të grekëve. 100% në të tëra rastet, në të tërë politikën e këtyre të paktën që nga pse shkojmë larg. Marrëdhëniet diplomatike të Shqipërisë me Greqinë u rivendosën ose u vendosën në vitin 1974 kur në pushtet në Greqi ishte junta e kolonelëve. Por në pushtet të Shqipëri qe Enver Hoxha, i famshmi atdhetar dhe komunist dhe patriot i Shqipërisë, spiuni i 100.000 spiunazheve që nga i shërbimit sekret të Zogut, që nga italianëve, me gjermanë, me dreq, me anglez, me dreq e me të birë, zotëri, jemi të tradhtuar në Shqipëri, vendosen vetëm tradhtarët e kombit shqiptar në pushtet. Ata e marrin pushtetin. S'na japin pushtet neve, që e dim se ç'është atdheu dhe ç'është Shqipëria, ç'është populli ynë, e ç'është kultura ynë, ç'është e kaluara jonë. Jo. Ja kështu. Avokat, po, uh, jemi këtu te marrëdhëniet me Greqinë. A duhen pari parë dhe njëherë këto marrëdhënie dhe... Uh, Kush i shikoi? Çfarë po, do ndodhë me, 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 me detin që e kemi akoma në, në diskutim? Ne e kemi rrëzuar atë marrëveshjen e detit me vendim gjykatës kushtetuese. Grekët e kanë miratuar në parlament dhe grekët kanë ardhur dhe, dhe, dhe 5 km përballë Himarës. Qeveria shqiptare ku është? Pse nuk ngrihet? Pse nuk bën një notë proteste qeveria shqiptare? Po thotë Edi Rama pa pikë turpi, bërë more tradhtar i pështirë. Je tradhtar i pështirë ti që thua do ta çojmë në Hagë çështjen e detit. Deti është i shqiptarëve. O çifuti, o hebreu Edi Rama. Zotëri, është tradhti marrëveshja e detit me me Greqinë. Dhe atë tradhti e bëri Lulush Basha me Sali Berishën. Natyrisht me miratimin e këtyre. Le se s'thanë e çuan këta gjasme, u bënë patriot këta dhe e çuan gjykatën kushtetuese. Këto janë lojrat e këtyre për të thënë që shiko se ne jemi pozitë opozitë. Jo, janë bashkë. Dhe e kanë tradhtuar çështjen shqiptare. E kanë tradhtuar, as më shumë as më pak. Avokat, ne ishim javës që shkoi në një intervistë ku ju pyeta nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të godasin Iranin. Dhe ju ndër të tjera thatë që shpresoj që një gjë e tillë të mos ndodhë. Ndërkohë të dielën SHBA-t vendosën që të bombardonin tre impiante bërthamore të Iranit. Si e gjykoni këtë vendim të tyre? Shiko. Kemi disa vende që janë të armatosur me armë atomike. Indi, Pakistan, Kinë, Rusi, Gjermani, Francë, Angli, Izrael. Pra, këto vende i kanë armët atomike. Izraeli pse të mos i ketë? Irani. Irani, më fal. Më fal. Irani pse të mos i ketë?